Norvegjia ka iniciuar në mbledhjen e fundit të OKB-s një aleancë me mbi 100 vende për të për t'i imponuar Izraelit njohjen e shtetit palestinez dhe ka një sensibilitet dhe një solidarizim pothuajse në të gjitha vendet europiane dhe natyrisht edhe në vende arabe, vende aziatike për ndërprerjen e këtij konflikti dhe për ndërprerjen e masakrave që vendodhin në mënyrë të veçantë. Sensibilizim të popullatës Gaza edhe të qeverive. Po qeverit po japin armatim, po lejojnë të kalojnë armatimi drejt tyre, pasi kush sensibilizimi këtu? Jo, ka patur debate të mëdha edhe në Britaninë e Madhe, ka një ndryshim të politikës së Britanisë së Madhe që me ardhjën e laburistëve në raport me Izraelin. Por çfarëdo që të bëjnë këto vende, nuk kanë aftësinë për t'i imponuar, për t'i imponuar Izraelit. I vetmi vend që ka aftësinë për t'i imponuar mbështet politikën e Izraelit dhe këto janë shumë. Kanë aftësi të imponojnë sepse po lejojnë, po japin ndihmë ushtarake Izraelit. Në rast se do të ndalojnë të japin ndihmë ushtarake Izraelit, në rast se do të ndalojnë. Kush po jep tjetër ndihmë ushtarake? Dhe Franca kishte dërguar një. Po Franca, po Holanda, po Belgjika, gjitha këto, pra në rast se ndalojnë të japin ndihmë ushtarake, ky është imponim. Për sa kohë ndihma amerikane bën diferencën, ëh. Absolutisht, po ama edhe këto tjerat po japin. Ndërpreu ndihmat Britania e Madhe, nuk është u shqetësuat ai shumë ata një. Ndërpreu gjithë Evropa shqetësohen ata. Në rast se gjithë Evropa, në rast se gjithë Evropa bën të njëjtën gjë që ka bërë Spanja, që nuk lejon anijet izraelite me armatim që vinë nga Amerika të ndalen dhe të furnizohen, në rast se bën gjithë Evropa ku të furnizohen, nga do t'i bien? Ku do shkojnë? Pastaj bie thosh luftë me Izraelin, po kjo është nuk është logjikë. Kjo është imponim. Po pra po themi imponimin. Pra nuk ka sensibilizim. I vetmi vend është vërtet vetmi vend që mund ndryshojë situatën Shtetet Bashkuara. Shtetet Bashkuara nuk kanë dëshirë. Ata mund ndryshojnë brenda NATO-s, un po them imponimin, pra Shtetet Bashkuara nuk është. Shtetet Bashkuara nuk flakon gjë, si po bëheshin të gjitha vendet Shtetet Bashkuara nuk them për imponim, Shtetet Bashkuara e presin me thikë, kupton ato ajo është tjetër gjë. Ata kanë jo, s'e kanë për ta bërë. Jo, asnjëherë s'kan për ta bërë. Asnjë as në vazhdim. Ka diçka tjetër që u mendoj që Izraeli po bën një fakt të kryer në Bregun Perëndimor. Po, me kolonizimin masiv që po bën Bregut Perëndimor, ndryshon demografinë. Po pra, do të zgjeroj territorin ku e ka qëllimin Izraeli. Bregut Perëndimor, në momentin që popullsia hebreje në të ardhmen të afër, mendoj për 20 vite, ndoshta 30 vite, bëhet shumicë popullsie në Bregun Perëndimor, historia merr fund. Kaq. Dhe e dyta, në doktrinën ushtarake të Izraelit, është e shkruar e zeza mbi të bardhë që Izraeli, duke qenë se nuk ka thellësi strategjike, sepse nga kufiri Bregu Perëndimor deri në det është 12 kilometra, lugina e Xhezrilit që kalon mes për mes Bregut Perëndimor është kufi natyror i Izraelit. Dhe në doktrinën izraelite shkruhet që nuk ka asnjë shans në botë që Izraeli të japi deri tek lugina e Xhezrilit që kalon mes për mes me Bregun Perëndimor të japi tokë për një shtet palestinez. Pra kjo është realiteti ajo çka kërkon Izraeli dhe po e ndryshon duke ndryshuar demografinë e Bregut Perëndimor, mendon të bëj fakt të kryer dhe arrin në pikën që nuk do të ketë më diskutime në momentin që arrin shumicën e popullsisë në Bregun Perëndimor. Jo, kjo është plotësisht e vërtetë. Në fakt ata po përpiqen që të spastrojnë etnikisht Gazën, që Gaza mos jetë më një realitet demografik palestinez, dhe nëpërmjet kolonizimit të Bregut Perëndimor, duke fragmentarizuar territorin e Bregut Perëndimor, ata të pamundsojnë çdo ide për krijimin e një shteti palestinez. Pra kjo është e qartë, nuk ka ndonjë se ideja do të ekzistojë një çdo mundësi praktike për e fundit për ta mbyllur me që e kemi të kaluar kohën. Kur do ta ketë fundin ky konflikt apo do ndodhi ajo që tha Beqa pak më parë që zgjati 20 vite? Ja, mund të sjasë shumë se 20 vite. Ka 70 vjetë që zgjatë. Pavarësisht për pjekjeve të Izraelit, palestinezët si entitet demografik nuk mund të zhbëhen. Aktualisht ka një shpërndarje të barabartë të popullsisë hebreje dhe popullsisë palestineze ndërmjet lumit Jordan dhe detit. Pra kemi pothuajse 7.2 me 7.2 plus minus, që natyrisht palestinezët janë të shpërndarë në Gaza, Bregun Perëndimor dhe në Izrael, brenda shtetit të Izraelit. Dhe në fakt edhe rritja natalitetit dhe rritja demografike në bindjen time është më e madhe tek palestinezët. Dhe kjo është një prej arsyeve se pse Izraeli nuk lejon në asnjë lloj rrethane që të ketë një shtet unik ku të dyja popullsitë të jetojnë bashkarisht në mënyrë të barabartë. Sepse në një të ardhme të afërt, mund të kemi një realitet të ri demografik ku palestinezët janë shumicë dhe pastaj zhbëhet ideja e shtetit hebrej. Në këtë pikpamje, unë nuk shoh një zgjidhje.